Le ta bëjmë këtë, ikëse! Against this mysterious threat, just set off on a journey that you'll never forget. You'll need your skill and you'll need your mind as you set off on a mission to find. Shko atje! Somewhere below you a fossilize, and the voice of my master can call me to the blind. Ikëse! Spektro. Përgatitoni për betejë. Xhina. Oh jo, Xhina. Un po vije. Jam duke mundur ata me tetra. Unë duhet të shkoj në fillim tek Spektrobes. Unë duhet ta gjej. Oh jo! Mos e bëj atë. Jo! Hey, ai po vjen vetë gjithashtu. Le ta ndjerrim. Ku ndodhem? Qetësohuni. Emri im është Roland, ndërsa ajo është Xhina. Ne jemi oficer zyrtar nga patrulla planetare. Ne ju përgjigjëm ndihmës tuaj. Ndihmën time? Ania juaj kozmike u përplas këtu. Tani jeni në kujdesin ton. Jeni të sigurt? Nuk jam i sigurt. Ju nuk jeni të sigurt. Asnjëri nuk është i sigurt. Nuk mund të jemi të sigurt në pikën qendrore të mposhtjes. Ku e ke marrur atë? Unë e kam gjetur në Përrënoja. Ishte thjesht e shkëputur nga vendi i saj. Atëherë, më quani Aldos. Dhe ajo është një prizëm. Ajo kontrollon spektrobesat, krijesat e dritës. Spektrobes? Unë mendoj si i kam parë ata. Ata dole nga kjo prizëm, ndërko që unë isha në atë vorbul. Ti ishe në atë vorbul? Më thua çdo që ke parë. Përveç spektrobet, kishte diçka tjetër brenda vorbulës. Ishin lloje të tjera krijesash. Ata janë zvarritësit, krijesat e errësirës. Ti, Roland, ke filluar hapat e para për të bërë një mjeshtër i krijesave spektrobes. E dëgjove këtë, Xhina? Edhe tani, ai vazhdon me planin e tij. Ata flasin për zbulimin e radhës. Ata duan spektrobet, ku më pas të marrin shkallën e plotë të fuqisë së tyre.